Miqtë dashur, kemi ndjekur edhe materialin, jemi rikthyer në studio dhe është rada për të ftuarin për sot. Do të flasim për një çështje mjaft e rëndësishme që ka të bëjë për trinjet. Është gjithmonë e rëndësishme të mund t'i kushtohet një kujdes mjaft i mirë shëndetit të trinjeve. Se me çfarë merren ata kuptohet që do të rezultojë edhe me gjithë jetën e tyre, shëndetin, por edhe asaj se çfarë arrin në jetë. Të gjitha këto janë të ndërthurura me njëra tjetrën. Çdo vepër apo çdo sjellje e tyre kuptohet që do të ndikojë në mënyrën e jetesës, por edhe tek në përgjithësi tek të rinjët për atë se çfarë realizojnë apo çfarë bëjnë në jetën e tyre. Është rëndësishme të flasim për të rinjët, të cilët do duhet të jenë larg drogës, larg trafikimit dhe gjërave apo dukurive të tjera negative. Për të biseduar për këtë un kam nga organizata joqeveritare Antidrog dhe Antitrafikim Adat, drejtorin e kësaj organizate Elhad Ajtini. Përshëndetje dhe mirëseerdhje Elhad. Përshëndetje, mirëseu gjithë. Faleminderit që jeni pjesë e programit pasdites këtu në televizionin Dasma. Faleminderit edhe për ju, është kënaqësi. Zotri Elhad, e thashë shumë rëndësishme të mund të kujdesemi për trinjet, se çfarë çasi ata marrin në jetë kuptohet që është një përgjegjësi e secilit nga ne, në përgjegjësi shoqëri, duke filluar ndoshta që nga rrethi më i ngushtë, por gjithsesi mund të jetë edhe një përgjegjësi në kuptimin e përgjithshëm të shoqërisë se çfarë bëjmë për ata. Ju keni themeluar këtë organizatë dhe patjetër që është me qëllimin e vetëm që të mund të aftësohen, të japën këshilla të ndryshme sa u përket të rinjeve, që të janë larg drogës dhe larg trafikimit. Është themeluar në vitin 2010. Do doja të më flisje pak për idenë, që edhe shikuesit e televizionit Dasmat mund të informohen më gjërësisht rreth kësaj organizate. Faleminderit për pyetjen, faleminderit për ftesën. Aja çfarë deshta që ndërlidhët me themelimin e UQ-s ka të bëj me informimin edhe vendisimin e trive, për shkak se kemi një rini pothuaj se 20% e popullsisë shumicë, dhe nevoja ka lindur për shkak se kemi një përdorim mjaft aktual në lidhje me çështjen e drogave, por nuk është çështja e drogave, kemi edhe çështjen e alkoolit, dohampirjes, cilat janë dukuri, do të thonë, shkatruese, devijante për shëndetin e njeriut. Ne si organizatë, me qëllim të themelimit të kësaj organizate, kemi marrë parasysh sfida dhe problemet cilat ballafaqohen me çdo ditë me të rinjtë, është mungesa e informacionit tek të rinjtë, cilat ndërlidhen me konsumimin e narkotikëve. Ju jeni me këtë qëllim, që të mund të transferoni apo të tregoni me fakt informacione dhe këshilla të ndryshme tek të rinjët sa u përket këtyre dukurive. Gjatë këtyre viteve keni arritur që të realizoni qëllimin si organizatë ju? Padyshim, qëllimi nuk mund ne ta bëjmë, domethënë, një analizë që kemi arritur 100%, 50% apo 20%, por është një analizë e cila i mbetet rinisë dhe situatës aktuale ku jemi. Ne fatkesisht në teren, duke më parasysh që pjerja ose konsumimi narkotikëve është duke shkuar ditën në ditë në rritje, dhe drogat cilat vazhdimisht janë në përdorim është marihuana ose kanabisi, si do që shëquajnë rinia sot, po edhe drogat e klubeve të natës, dhe me thanë që është GHB ose edhe ekstazia. A mund të ketë mosha të caktuara të cilat futen në grupin e të rinjve, por që merren thjesht me lloje të ndryshme të drogave? Po, fatkeqësisht mosha më e ri e cila është paraqitur është 12 vjeçare, që është pothuajse në shkollën fillore, e cila është një seriozitet i madh për ne si OJQ dhe për institucionet tona qendrore, qeveritare, dhe thash edhe më herët mungesa e informimit lidhje me dëmët cilat i bën këto droga ose konsumimi narkotikëve, si edhe deri tek gjendja e përdorimit ose tek rasti që i kemi 12 vjeçar. Mund të jenë në vende të ndryshme në Kosovë, ju merreni në fakt me ulëmtime në gjithë Kosovën apo jeni të përqendruar ndoshta më shumë vetëm në Prishtinë? Mund të dihet se nga cili vend Kosovë të rinjët janë më të rrezikuar? Fatkesisht, ne si organizatë dhe si institucione kemi problem marrjen e informimit sakt se cilat qytete ose cilat gjeni pothuaj se janë më shumë përdorues të drogave. Ne mund të themi Prizrenin, por faktikisht nëse bëmë një analizë del Prishtina, nëse themi Prishtina mund të jetë Ferizaja, dhe nuk kemi një statistikë saktë në lidhje me përdorues të trive, për cila rrethin ose ne shkamojmë me potencu këtu, metat nëmër një tani për tani është Prishtina, pastaj radhitët Mitrovica, Prizreni, pastaj Ferizaja dhe kështu me radhë.
Ju e thatë zotëri Elad që ndoshta është shumë rëndësishme, ajo se çfarë të rinjët mund të vetë dijesohen, sa mund të marrin këshilla në përvende të caktuara, ndoshta duke filluar që nga familjet, shkolla, shoqëria dhe gjithku tjetër, dhe sidomos organizatat që kanë një rol mjaft rëndësishëm. Çfarë duhet të bëhet më saktësisht që të mund të informohen të rinjët sa më shumë përmes ndoshta trajnimeve të ndryshme, seminareve apo çfarë është e nevojshme për të rinjët tanë? Faktikisht, cila është e nevojshme tash për ta sektori i edukimit shëndetësor, është një çështje e cila ka stagnuar pak a shumë, edhe edukimi i të rinjëve në lidhje me vedisimin ose me dëmët cila shkakton droga, pa dyshim do t'jem panelet me një akademinit lartë të ligjerimit, dhe pa dyshim që në kuadër të ligjerimit ose paneleve, mund tjetë dhe seminarët me këshillat e nxënësve të shkollave, mund bëhet një reformatim në lidhje me organizimin e dokumentarëve, se dokumentarët, ne kemi prodhu dokumentarin, dhe këtë dokumentar, deri me tani, ka arriti të ketë 7.000, në fakt 7.000 shikimi, edhe është diçka e madhe, sësa të bëjmë broshura ose diçka cilat se monotonia është të zbej e ledzimit tani për tani, dhe ma favoshme dhe ma e mirë kemi posë një mundësi që t'jemi në kuadrin e spotëve të shkurtra apo dhe në dokumentare të mesme. Një ide mjaftë mirë, e thatë ndoshta shumë mirë sepse keni gjetur edhe mënyrën e mirë se do të mund të transmetoni gjithë këtë mesazh tek të rinjët përmes një filmi dokumentar. Flit pak për këtë film, si keni punuar, si është realizuar, nga kush keni marrë mbështetje, sepse kuptohet që edhe organizata do duhet të kenë një mbështetje financiare e cila është e pashmangshme. Nga merrni ju gjithë këtë mbështetje që të mund të realizoni qëllimet apo thjesht projektet e juaja? Faleminderit për pyetjen. Sa i përket ne si organizatë fillimisht duat potencial, duat pëndërcoj që kemi sfinë dy çështje. Çështja e parë është aktualisht nuk kemi lokacion të cilët antarët ose një përdorues mund vjen edhe të raket të tregoj holdin e tia. Dhe çështja e dytë është mundësia e burimeve dhe financimit cilat na pa mundësën aktivitetin tonë. Në e diri tanë një aktivitetin tona i falendrojnë disa biznesin nga ferizojt cilat kanë kontribu, po ashtu dikush ka organizu, ka lëshu lokacionin për me bo gjerimin ose që kemi bibliotekën në Ferizojt, e cila e ka përkra këtë ide dhe ne ka mundësu që t'jemi aktiv dhe me thanë në gjerimin e realizimin e këti dokumentari. Fatkesisht, aktivitetet tona të cilat i bajmë me kompetencë vullnetare, dhe me thanë me mjetët tona personale të antareve të cilat janë vullnet mirë dhe nuk kemi asë një donacion, asë ka jashtë, asë ka mbrena institucionet qëndrore. Kjo është mënyra më e dhimbshme se si funksionojnë organizatat jo qeveritare që vërtet kanë një rol mjaft të rëndësishëm për gjithë shoqërinë. Ka shumë antar kjo organizatë ose kryesisht nga cilat vende mund të vinë antarët? A mund të jetë çdo kush pjesë e kësaj organizate? Po, padyshim që ne nuk kemi që themi vijat kuqe për askënd. Është i mirësuar gjithkusht që don të jetë vullnetin e tij, provojën e tij dhe padyshim që ne si organizatë kemi antar nga rrethina e Prishtinës, Prizrenit, Gjilanit, Ferizajt dhe kështu me radhë. Dhe thënë, udhëhes të organizatës që jemi aktualisht 17 antarë, me po pjesë aktive është, dhe me thënë, në përqendrat tjera të Kosovës. Kryesisht veproni në Prishtinë, kuptohet që ndoshta mund të keni bashkëpunim me organizata jo qeveritare të tjera, që ndoshta mund një farë forme mund të kontriboni për mes tyre në gjithë të qëllim të uajnë. Keni bashkëpunim me organizatat të ndryshme, qovë Prishtinë edhe jashtë Prishtinës, kuptohet? Po, aktualisht në si organizat jemi në kuadrë të bashkëpunimit me organizatat në OSBE, e cila kemi gjdo takime vjetur dhe cila të imbojmë seminaret në lidhje me të gjetrat dhe të arritrat e organizatat dhe të punës institucionale jashtë organizatës, dhe kemi bashkëpunim edhe me OJQ-n Ideja, kemi pas dhe i tashtë edhe kemi ende në Prizren, të në kemi bo aktivitete të ndryshme, shfaqen e dokumentarit, pastaj pjese panelit dhe qështet e tjera cëllat ndërlidhën me vedisime dhe informimin e qytetarëve atje. Është rëndësishme, sepse ju keni të bëni me hulumtimin, me trajnim, me ligjërimet të ndryshme dhe gjitha të projekte që janë pjesë të kësaj organizate. Sa është e vështirë që të mund të realizohë në fakt të gjitha, sepse kuptohet që hulumtimin dështë ka një kosto
që duhet paguat dhe pasi vetëm ju jeni vullnetar, sa mund të realizohet në fakt e gjithë puna në mënyrën se si duhet, duke qenë që kërkon shumë angazhim, kërkon shumë përgjegjësi, ndoshta kërkon edhe rrugëtim nga vendi në vend sepse do duhet hulumtohet në çdo cep të Kosovës. Po dhe shenë që hulumtimi onë të cika dhe më por, jemi duke i shikuar mundësit e vakumit, ku kemi mungisa dhe ku kemi stagnim në lidje me qështjën e narkomanisë ose narkotikëve. Ne për momentin nuk dimi se sa janë përdorues të tymosjes, të marihuanës. Nuk kemi statistika sakta se janë, dhe më thënë, si jemi hunë, ose sa kemi për shemë përdorim të injeksioneve, dhe më thënë, jemi gogja keq në lidhje me statistika. Pastaj më nga referimi të klinika në klinikë, cila për ma shemëll që nëse një person kërkon trajtim të një klinikë psikiatrike në Ferizaj dhe nuk lajmërohet në Kaçanik, ose në Kaçanik lajmërohet për nuk lajmërohet në Gjilanë. Dhe kjo mungesa referimi që ka këtan shumë të statistika dhe të hulumtimi. Pastaj e kemi të qështja e referimit, ose të qështja e informimit shëndetësorë, sëse kemi të bëjmë edhe me metadonin. Ta është tani metadoni në farmaci shqitët me blirë 6 euro. Dhe me qimin e trejkën shumis, po flasë që dhe më thonë blihet me 1 euro e gjysë. Me po nuk kemi dhe më thonë informatat e referimit, ose të informimit prej barnatur dhe barnatur që për shambull, une jam konsumu si i metadonit, tani e blirë në Ferizaj dhe vinë Prishtinë e blirë pratë një të ndozë. Kjo është ka këtën shumë probleme, sëse edhe metadoni kryen varsi dhe është e barabart me heroinë. Jemi në pjesën e partë të këti viti 2016 dhe kuptohet që dëdaja të di nëse keni realizuar një projekt mrenda kësaj pjesët e partë të këti viti, apo thjesht jeni duke përgaditur diçka tjetër që do tjetë ndoshta për gjithë këtë qëllim? Po, ne jemi në fazën përfundimtare të bëjës një intervjist një lidje me qytetarët ose me të rinjës e cilat janë shkaktarët që shtynë, dhe me thamë, përdorimin e substancave narkotike. Dhe kjo pritë të realizohet muajt në vjem. Tanë në sakt, asne nuk e dinë se kur planifikojnë të bëhet, por jemi në fazët pregaditjes saj. Mund të kuptohet se cila mund tjetë ajo nga arsyet, përveç asaj që ju e përmëndët ndoshta dhe më heret për shkak të mungesës, që të mund të jenë të vedjesuar njërzit për dukurit që mund të shkaktojnë në shëndetin e tyre në përgjësi marja e drogave të ndryshme. Ka në arsyet tjetër që ndikon të këtëri një tanë? Êshtë dhe mundësia qasjes letë të substancën e narkotike, sidomos kemi shkolla, ofër shkollave lokale të dëshimta, cilët mund tjenë një potencial e motivimit të përdorimit të substancën e narkotike, që institucionet e rendit kam bërë një punë për jo dhe ashtë sotot, dhe kjo është domosdoshme që të kontrolohen lokalet afër shkollave ose qendrave shkollore cilat gjindën për atë qytetëve ose krye qytetëve të saksisht. Përveç drogave dhe gjithasaj punës që ju bëni për qëllimin e vetëm që të mund të vedjesohen të rinjët, po i përsërisim gjithmonë janë edhe është alkoholi, pasaj në edhe sëmundjet seksualisht të transmituashme, që po besoj mund tjenë një problem tjetër tek të rinjët. Pa dyshim që marim rasti veçant HIV-si, e cila mund të infektuat edhe përmes injekcioneve, dhe më thënë përmes injekcioneve gjilporave të përdorimit të drogave, dhe më thënë për cilja shokë mas shokë, ose shokë mas shokë, po mund tjetë dhe një shenj e jo e mjere kësajna, sëse deri për tani, si pas statistikave, nuk jemi shumë edhe, dhe më thënë, nuk jemi numër të madhë të infektimit me HIV, por duke ditë se shfaqet e kësaj së mundje shfaqet pas 5 ose 8 viteve, dhe kënë pas 8 viteve mund tjetë shumë e madhë për neve dhe mund tjetë shumë e përbalushme. Dhe këto është një problem që duhet të ndërhyjmë si institucione, duhet jo vetëm në SOI që, po edhe institucione tjera. Për momentin jemi të neglizhun saj përket kësaj qështje cilën po e potencionë jo. Qëfar duhet bëhet më shumë që të mund të parandalohen të gjitha këto dukuri negative të këtë rinjët? Për mi parandalu është të vështirë të gjitha, sëse nuk është parandalu asë njëherë dhe nuk do të parandalu në kur të gjitha, po do të jemi maksimumin tonë, fillimisht do të kemi vullnet, pastaj do të jemi një kuadrë të pregaditur dhe do të kushtojmë rëndësi financimit të nismave të tila ose projekteve të tila.
është interesante që po ka mungesë, nëse dikujt i përmend çështjen e drogës, thotë që nuk i kemi prioritet në çështjen e drogës, thonë. Dhe kemi prioritet çështjen e ligjit ose forcimin e ligjit, demokracisë ose diçka tjetër. Dhe për çështjen e drogave gjithmonë arsyetimi ka qenë që nuk i kemi në program dhe nuk është plan program, po flas tek institucionet e jashtme. Një problem mjaft i madh, e thash ndoshta edhe më herët që është rëndësishme edhe brenda familjes, edhe brenda shkollave, mund të ketë projekte që të cilat do të mund të bëjnë diçka në këtë drejtim, të mund të vetëdijësojnë, ndoshta sepse thatë edhe ju është e pamundur që të mund të parandalohen këtë dukuri, por të paktën të mund të zvoglohet numri atyre të cilat janë drejt shkatrimit, sepse nuk po besoj që mund të dërgoj në diçka të mirë që të kjo rrugë. Nëse tentojmë me zvoglu, thash edhe njëherë edhe po e ricikthoj prapë, se do të kemi një statistikë që të krijon politika adekuate, të bëhet rehabilitimi, risocializimi dhe reintegrimi. Pa statistika, ne nuk mund të bëjmë politika adekuate në lidhje me luftimin ose parandalimin e kësaj dukurie. Sëse pa dishim që edhe prindrit e kanë një kujdes shumë të mandaj fëmijëve tyre, dhe do t'i kushtohet rasti dhe sidomos do t'i përcjellin lëvizjet e tyre. Dhe kjo, si duket tek prindët, është ka anashkaluar, nuk e di pse, ku është arsyeja. Nëse nesër e takojmë një vajzë ose një djalë të një personi, një prindë, dhe ne shkojmë i thonë që djali apo vajza juaj është konsumues e drogës ose e marihuanës, edhe ai është i gatshëm që të na paditë një vendgjyrë, se jo po shkenin moral ose nderin e vajzës. Ka ndodhur kjo? Ka ndodhur, ka raste që ka ndodhur, po. Dhe kjo është një problem që neve na pamundson. Jemi korrekt me ta, por edhe ata të jenë korrekt me neve. Kuptohet, është të rëndësishme, tash ndoshta dhe mënyra se si qasen familjarët, por edhe në përgjithësi shoqëria ndaj këtyre dukurive. Zotëri Elhat, përmendëm edhe projektin të cilën ju po punoni. Organizata funksionon duke qenë vetëm përmes vullnetarëve, që është mjaft e vështirë dhe ju përgëzoj në pak për gjithë të punë, sepse është e vështirë të mund të mbijetosh duke qenë vetëm nga vullnetarët dhe pa një mbështetje financiare. Do të vazhdoj të funksionoj kjo organizat? Pavarësisht sfidave dhe kostos që duhet paguani? Ne me u dërzu që thotë nuk e kemi ndërmend të dërzome, po aqë sa mundi me aktivitetet vogla të dëshmojmë ekzistencën tonë, sa do pak, qoftë me një debat, qoftë me një broshur, qoftë me një dokumentar ose spot vogël, ne kemi ndërmend të vazhdojmë punën, ata që të dojnë të na përkrojnë, ne përkrojnë dhe bëjnë mirë dhe nuk gabojnë, dhe ata që nuk dojnë të përkrojnë është vullneti i tyre dhe ne nuk i përzimin vullnetin e askujt. Realizoni debate të ndryshme? Por, ne kemi pas debate me institucionet lokale, aty tema e debatit ka qenë parandalimi ose bashkëpunimi institucioneve lokale në lidhje me parandalimin e narkotikëve në shkollat e mesme, ku kishte përpasues të institucioneve qeveritare atje, por bashkive të shkollave, nxënësave dhe ka dhënë një tri rekomandime që policia civile të jetë më e patrullonat, pastaj kemi të bëjmë me qizicika dhe maherët me qështjene lokoleve të dëshimta, pastaj leja në zonësve që cilët marrin zonësin nga profesorët që kam një radhë dhe do të shkojë dhe faktikisht profesori ka për cila në zonës dhe nuk ka shkua të ku ka kërkua leja, po ka shkua në vend e jo të caktumë, po thënë. Dhe kjo është një problem shumë e madhë. Qëfar përveç projektit, qëfar do të presim nga kjo organizatë, sepse jemi në fund të kësaj bisede këtu në studio dhe ndoshta do të ishte shumë mirë që të mund të informohemi më gjërësisht rreth projekteve të arshme të juaja. Po, faleminderit për pyetjen, përderisa jemi me një mungesë të fondeve dhe të financimit, nuk kemi diçka që të bëhet publike tash për tash, përderisa nuk kemi informata të sakta në lidhje me projektet tona në vazhdim. Por pa dyshim që kontakti me juve do tjetë i vazhdueshëm dhe momentin që projektet tona do tjenë gatshme, atëherë do tjenë njoftojmë edhe juve për edhe opinionin. Kuptot, dhe ne do tjemi gjithmonë pranë jush dhe pranë projekteve që të shpresoj që të mund të arrinë të realizoni qëllimin dhe gjitha të qëfar ju keni sysinim rrëth kësaj organizatë. Unë falenderoj që ishe këtu, falenderoj që ndatë me shikuesit e televizionit dasma të gjitha këto informacionin, ndërsa shumë suksese tutje. Falenderit edhe për juve që i keni kushtoran si kësaj dukurie dhe ju përshëndes, ju përgëzoj për emisione. Falenderit.
Mirë se dashur, kishim këtu zotrin Elhad Hajdini, drejtor tek organizata jo qeveritare anti-drog dhe anti-trafikim, duke biseduar në përgjësi për të gjitha dukurit negative tek të rinjët. Gjithmonë duke munduar që të mund të sjellim ato se çfarë është rëndësishme të mund të kuptojmë të gjithni dhe sidomos të rinjët, të cilët ndoshta me një veprim shumë të vogël mund të japin një kaje jo të mirë të gjithë jetës së tyre. Ne do të vazhdojmë me materialin e radhës dhe do të rikthehemi përsëri në studio.